mish të mi të dashur, sot kemi dalur jashtë studios së pas ditës Zita me ne, me që është festa e Bajramit dhe i kemi vizitua dhe këngëtare ta njëra ndërtuashte dhe Luljeta Shala Demaj, cilët jemi në rrëtinën e Hasit, Prizrenit, e që për momentin ndodhemi në kuzhinën e saj dhe ajo do të na përgatis një ëmbëlsir për festën e Bajramit. Luljetën ta shikëm shumë afër meje dhe falenderoj shumë që na ka hap dyert e shtëpisë saj. Luljeta, faleminderit shumë. Faleminderit edhe ti që keni ardhur, mirë se keni ardhur, me shumë kënaqësi ju kam prit. Faleminderit shumë, jam bien shumë i ngrohtë, i pam edhe familjen tënde, domethënë si këngëtare kemi pa përveç potpurive që ju njohim këngëve muzikës, sot kemi na tregu edhe një pjesë tjetër tënde, domethënë atë kuzhinës. Çka ke vendosur më na bë për festën e Bajramit? Në fakt unë i pëlqej shumë ëmbëlsirat edhe i gatuj shumë shpesh, edhe gjatë kësaj kohës pandemisë ju kam përkushtuar shumë më shumë. Kom pas kohë ma shumë edhe i kom përkushtu. Sot kom ju përgatit një ëmbëlsir pa pjekje, në fakt veç pudingu që kam uzi, është cheesecake në gotë. Cheesecake në gotë, okej, na po vazhdojmë, pra dhe përshojmë procedurën, edhe do me thonë, këna me bu mua vetë për festën e Bajramit, a je bu gotë, a ke fshi, edhe që ta këto. Regullit që më stanin edhe rrëre hatë si shpitonë. Falim dirit shumë, po fillojmë. Po. Atër Qysh, me qka janisim? Atër, janisim, mas pare përgatisim pudinkon. Okay. Te pudinko duhet t'i shtojmë disa përbërs, që duhet zihen, muj me thonë, do një 15 minuta. Pastaj, pasit kryet pudinko, duhet t'i servojmë në gota, t'i bëjmë disa zbukurime me dreza, banane, edhe kemi keksa të bluara. Keksa të bluara, në fakt, mund është me ishtu qëfar do loj peme, mund është edhe kivi edhe, po në i kom zgjedhë, masi që edhe tash është koha e drezave, i kemi zgjedhë drezat edhe janë shumë të mira, shumë të freskëta, banone pak ma, që shme thonë, ma e thjeshtë edhe pak ma procedurë pak ma shpejtë. Do shanë këtë organismin është ma e litë. Po, këtu kemi gjem vishnje, e kumë përzi pak me lëng vishnjes, përshka këse është shumë e trash gjemi i vishnjes edhe e kumë Kjo edhe kjo për dekorem është, po normalisht i jep edhe një farshije shumë të mirë cheesecake-it, që shme thonë se edhe e omel edhe e thartë të dyja. Në thomë mësme të mundu me një fjallë. Mësme të mundu edhe shumë është e letë. Shumë e letë, okej. Atëherë kemi edhe është e kumë matë, një gotë, se kur kjo, një gotë sheqerë. Pse të krejtë qëto gotë, atë me thonë kemi e pritë mësafirë shumë? Po. A ju vinë shumë mësafirë për Bajram? Shumë mësafirë kemi, në fillim nga vinë burat, mas në i gratë, pas taj vjen familja jeme, vinë halat e burit, kështu më ratë. Vinë e shumë edhe Luljeta, se është këngëtare. Pa tjetë, bile këto jënë pak. Po, për fillim, po fillojmë nga kështu. Interesant ishë edhe gjamin e kishë shumë ofër, edhe kështu dhe qishë Bajrami, ka ma shumë lezet. Shumë lezet, edhe zoni kur thiret e enim krejt edhe shukatemi kështu. Okej, po fillojmë prapo e bojmë cheesecake-in. Në regull, tash kena me fillu me, këtu janë dy lukë mjëllë, këtu e kemi një vezë, duhet mja marrë veç të kuqin e vezë, edhe këtu, këtu kemi një puding vanilje edhe një sheqer plumën vanilje. Këtu kemi keksat, edhe këtu tjera, këtu se në tjera po ishini. Ta shkina me shku edhe me përgatit pudingun. Shkuj mas pari me vezën. Vetëm të kuqin e vezë të më thënë e marrim. Kushtë ta ka mësu me përgatit këtë ëmbëlsirë? Interneti. Edhe a dolin zakonisht të ëmbëlsirat si kur në internet kur i këshur? Po, nëse i bënd masën qysh thojnë aty, dolin. Nëse ja përzit masën qysh donë vetë, atë nuk delë. Të më thënë i shtojnë ato. Edhe pudinkun, edhe milin, edhe vanilin. I përzim, përderi sa qumshtjo është halo pak i ftoft. Edhe balancohet kjo, se më konë shumë i nxetë bëhet si kukra. Mos të haroj me cekë, se qëto për momentin e kam 1 liter e gjysë qumsht. Unë shumë shpes përstoj edhe në Instagram shumë ëmbëlsira. A po? Pas në marë në vendin e durë, për më duke. Shumë kjo në vendin e durë. Do me thani, ki qafë ëmbëlsira? Shumë i kam qafë. A ruash për ëmbëlsira, pas të ki problem? Në fakt, duhet më ruajt pak, po, unë i kumë doshtë, i kumë hongër shumë më mëllësirat, po
me kalimin e kohës edhe pasi që hyna në dietë, u dobësova, më ke po ndoshta edhe vitin e kaluar para se më mirë shtatë zonë, u dobësova shumë mirë, hyna në dietë, rrepsisht, regjim total kumbo, edhe ju kum largu shumë mbëlsirave, se zakonisht shumë i kum hongër. Po, edhe pse i kum përgadit, nuk do më thonë që pa tjetër është dosht mi hongër, unë i kam hongër tjetë për mu. Me rëndësimi po sa mirë jëmë përgadit. Lule, qa përgadit zakonisht për Bajram përveç kësaj mbëlsirës? A jetë që e blim baklovën e të holon? Valla me thonë dhe drejtën baklovën e të holon vjera ime. Okej, super, e pas këtë më thonë, baklovën shpis. Edhe a ke mësu me bo baklav për i vjera, sa? Jo. A i ke njëtë mësu? Po, njëtë e kam, po njëtë me kumë pasko, se me angazhimet shumë ta me fmi edhe normalisht është pak ma fështirë edhe ja kumë lonë vjerës. Ajo e bënë kështu ma mirë sone, po më janë njësë në pale qarë baklav e kam e dollë, kështu që ja kumë lonë asaj kretë ndorë. Unë i kam e mbëlsirat, përveç kësaj e mbëlsirës bojna edhe mbëlsira atyra, është edhe një mbëlsir tjetër me keksa, është edhe një tjetër që gatuhet me brumë, dhe më thënë pjekët, po përshkak se është edhe koha pak e limitune. Po, na e kemi këto a cheesecake-un. Po, na e kena këto, po në rrasë se na bjen ndo një herë tjetër, ka me bo edhe ato. Nëse kena ku ma shumë, kena me bo edhe atyra, shumë është e mirë, është edhe me boronica, edhe kura hanë është dyqyrsi si loj keku. Do me thare është kështu ta më një mirë edhe nuk të mundan heq. Jo, nuk mundan heq, që ta thua e bojnë për puding, në mesin pos puding edhe dy feta kështu. Po, këqu më shtinë sa duhet me lanë këtë rast? Ta shumë shtinë kur fillon me vlu, se këto vazhdimisht duhet me përzi përshka kë mësë mund gjithë poshtë, edhe mësë mund bo kokra kokra. E lojna, dhere sa të vlonë, këtë vlonë janë njëse trashët. Këtë trashët ma sëna e ndodin edhe e bojna përgatitjen Okej, mes muzikës edhe kuzhinës, sa ki ku me u përkushtu në kuzhinë? Me thënë drejten, kur kemi dasma, kur kemi angje, kur kemi angazhimet shumë ta, jo videoklipe, jo kështu, nuk kam shumë ko për kuzhinën, fyse hiq nuk kam ko, po kur kam ko i përkushtu në atëtalisht. E pa mbjerën të ndesh edhe bash shumë e kujdeshme, na priti shumë mirë edhe kemi djallin të në të vogël, a kemë su na i recetë për i vjerës tëne? Po, shumë recetave, të ndrejta në në kurion martun, se tash i bjerë me lafdu pak edhe burën dhe vjerën. Kurion martun nuk kom ditë shumë e përgadit, po me kalimin e kohës i jëmë pësu, edhe me ta ka dhu bash një rast që vë cek edhe një herë tjetër, kur ja kom njësë për herë por, me gatu, nuk u konë vjera këto, as vjerë, edhe unë bashkë me burën është doshtë pak normalisht tash me përgadit ishka. Edhe një recetë ma kam su vjera, makarona ose shpageta të thyme janë, ato njëherë bohen me fërguhen me vaj, dhe sa të skuqen pak, pasi të skuqen i përvlojmë edhe bohen shumë të mira. Zakonisht në Shqipni i bojnë, se vjerën e kam për Shqipnisë, për Shkopisë. A po? Po. Edhe zakonisht në Shqipni i bojnë ato edhe mund pëlqeshin shumë kur je mordë nuse, edhe hajde provova me bo. Pëlqeshe se kështu për ma shpejt punojna me plinë. Po ishti me vaj ato t'i fërgu shpagetat e thyme, edhe po i lot, a shumë e rapor isha dhe nuk e tisha shumë edhe se këm këqyrë shumë me vëmendi vjetën se shka ka bo. I lash qatë shumë me vlu ato bashk me vajn edhe mu fërgu sa aj vaj është djek. Êshtë djekë edhe masena i ka hi floka. Aja nisi mu po floka? Po i ka hi floka, ta man floka i ka hi kështo edhe ku për vjen burë, shkaj të po, ma ka dhe shpi. Po i kalli pa pasoja. Edhe interesant nora onet gjithë mund kur marrë me përgadit i shka, se nuk i bëj veç e mbëlsirat, bëj edhe gjenat shumë të mira. Kur marrë me përgadit i shka, gjithë mund t'jekna. Ja, për një me, rujo, sot po trujna se Bajram tani. Jo, sot është edhe pak ma e lirë. E këto, në rëtinën e hasin përgjithi, qësh është zakoni ditës të Bajramit? Zakoni ditës Bajramit është, në fillim, ditën e Bajramit, shumë heret vinë burat edhe bojnë Bajram. Edhe fmit qohen shumë heret, normalisht, këtë familja duhet mu që shumë heret, edhe me prit Bajrami, me bo Bajrami një një tjetër, me familjen e ngushër, me këta të shpis. Edhe pas taj,
I veshim fëmit, i ndreqim, dalim fëmit me shoqni, pasaj presim burrat. Mas burrave, mas dite, mujna më shkute naj kushi, maj afat që naj familjar maj ngusht. Pasaj mujna më shku edhe nëse na del kua, se qështojnë si për Bajram 5 minuta edhe mu qua. Edhe pun të asë një mbëllësirë më së më hongër, zakonisht. Ato shpejt e shpejt, ose nuk ha aty që zakonisht hajnë shumë gjatë Bajramit ha aty edhe ju bohen shumë, ju te pruhet. Kështu që mas nëna gjojna kohet më shku edhe të mami, normalisht va shku zvën. Edhe qështu janë zakonet, zakonet e na janë pa tjetër dësh me pas për shembull baklav. Tash pa tjetër, do shtash dikush që nuk i ka kushtet, nuk i ka mundësit, po menoj një shoqëri mesatare, servojnë baklav ndonjë ambelsie tjetër. Kur jo arë nuse këto, për shembull, a e në arë kitë kështu gratë e bahalës, pa me këshyr lullja, po dhe të me shërby. Edhe të qesh më vike interesant se nuk isha mësu as njerë me këtë jetë. Më ardhë me më këqyrë shumë me vëmendje, se zakonisht edhe në përdorësma, kur kemi pas pak ko vishë në përshëndetëshin, bëshin foto me neve, po, këto ma ndryshe se përqin një qitë kafe, one, një qitë, me shërbi ma shumë. A ma shumë emocioni para njerëzve që del me kënua, para grabet ma halë. Ma shumë para grabet ma halë, sa aty në skenu një mësu, edhe janë raste shumë tralla që ku më pas emocione, për vetë se ku ka pas shumë mësafer, derin 800 veta, derin 1000 veta, ku më pas emocione. Ama, ma shumë me emocione me gradë ma halë, se të këqyrin kështu. Që ke vesh, që shpe ma të apoku, që shje ly. Krejt ka të këqyrin. E fëmija këto, zakonisht i posh edhe dy vajzat e tua shumë bukra, mashallah. Fëmija, a dollin kështu, a ju jap një pare për Bajram, a dollin me ly bombona ose diqka? Jo, na nuk e kemi mjë dhonë pare, në fakt, dollin me mbledh bombona, shqeqera ose. Dolin edhe mbledhin sheqera, dolin me shoqni, edhe kur vinë e shojnë kush ka mbledh ma shumë sheqera. Do ku ka si garë kështë? Po, si loj garë që aty edhe mu relaksu edhe mu knoq me shoqni, se ja ka njës pak me vlukja edhe do na me përzinë në stop që mës mund gjitë. Mës mund gjitë. Ashtë shumë e rëndësishme, mës mund gjitë se edhe i hin era pastaj, nuk hahët. Tash lulljet? Tash është ftof pak kjo, pudinko, edhe kena me shtu sheqer, që shë këmë cek edhe maherët është një gotë sheqer, afer 200 gram, e përzi, edhe masena vazhdojmë me servirë në për gota edhe me i mizbukuru pak. Okej, na jena këtu në rrethinën e hasit. Edhe tash, ajo që nga vjen me njëherë, jena ato veshjet që bojnë. Veshja hasin. A kinaj kujtem ose diçka që më në shmendo me njëve? Në të drejtën, mas pori, kur jo martu e kum vesh, mja bo qefin vjeri vetëmi, nuk është që se kum dosht veshën, po qa që rëndë mu ka dok, sa që ndoshta kum di dhimbjone për ato që kanë pas vesh. Pse, qësh... Unë mendojsha që këto drasa që i thojnë, mendojsha që jenë shumë të randa. Edhe për me, shumë kom pritu për me vesh. Po, me kalimin e kohë se mora veshë nuk jenë edhe shumë të randa, po një rast specik që më ka ndodhë në darsëm e ku më vesh, të familjarë të burit, kanë pas darsëm edhe kisha qefë se është një dit e caktune, kur bojnë për hajrë këtu në hasë, është një dit e caktune ku krejt nusët, krejt gradë veshën në vesh të hasit. Edhe për një me shumë bukur, atër mu hithke mu me vesh, veshën edhe e vesha. Po qysh e vesha? E vesha të zjaja me ma veshi, veshën e betë, sonë nuk e kam, asë nuk preferoj me posë. Ma veshi, falim dirit presaja e ma dha veshi, se është shumë e rëndë kjo kushton kogja edhe nuk jipet ashtë letë. E vesha, po ma vesh qatë shtërngushëm këtë të beli, sa që ndisha dhimbje, edhe më tha nëse të shkon për pjetë vesha, se ato kanacat, ato senet janë shumë të rënda. është edhe i fundi madhë që i thujnë,
fundi i madh, ajo është ekstrem i rëndë, me pëllur edhe është krejt pol-pol si harmonik. Heve. Tani, po ma bën mukur, nëse të shkon për pjetë veshja, këto kua që jenë, këto ngrej të poshtë. Qysh mi ngrej të poshtë, mu mi di si mu këpët ke. A besën, këtu mëra mundi, këtu mëra mundi ndarë, sëm qaqëran që. Unë i më shojsh a kështu, mi di si mu veç mu këpët ke. Edhe i thash vjerës teme, unë jem të dosh mu rëdzu qëto. E të shkojnë amrena, ka shku vjerë e më kardën, të shpia ma ka marë një fustan ma të letë e kumvesh, edhe u këfila pak, se kështu dhe. Shumë trona kështu. Për shambull, sa ku do të me majtë qatë veshje, kur shkani me ndarë? Qatë veshje, ta është ti mundësh me majtë për shambull dhe veshjen më nxes. Ajo bën një orë gjysë dhe resa ta veshjen. Një orë gjysë vesh me vesh? Vesh me vesh, se ka shumë insina, ka shumë sene që duhet me vesh. Një rast tjetër, kena marrë dhe me veshën, në veshën edhe shë sa i rëndë është, ta veshëm për një ure gjithë. Për një ure gjithë kena marrë dhe që me bua emision, veç është me veshë atë veshje. Qaj, është shumë e rëndë. E për Bajrama kanë veshë nusët ma herët, a e dinë që të regon vjera jote? Për Bajram, po besoj që e kanë veshë, është dishka shumë e rëndë dhe ku shë ka krenohen që e kanë, a bidin. Edhe për me marua është interesant. Edhe për me marua, jo kritë që ndiset kështu me Gjergjef i tujna. Besoj që edhe në Kosovë ka dhe emna të dryshëm që i tujnë. Edhe që ndiset ajo me pej adekuat për që ato. Edhe krej dhe me thonë që ndiset që rohën sytë. E ta shpilojmë lafët edhe po e vazhdojna me mbëlsiren. Jena gatin funda, po? Po, jena gatin për fundim. Pasi që edhe uftof pudinku. Ta shpi marim gotat edhe fillim krejt, e qesim qashtu, 2-3. Që? Pilojna qëto 3 janë njëherë, edhe të kalzoj qysh. Ta është qëto drezat, duna mi prejo në pakës, edhe i qesim direkt të gotat. Pas drezave, i qesim pak gjem të vishnjës, edhe kjo i jep një farë shije, tregova edhe në aeret, jep edhe atë në gjyren që dukët pastaj të mëmë cheesecake. Në të vërtet është shumë e shishme, e kum postu edhe në Instagram, edhe ma kanë lypë shumë recetën, se është edhe e thjeshtë edhe e mirë. Ta është vazhdojmë me bananën. Zakonisht mundi me qitë edhe badem, me qitë ara, qka do që të keni qefë, nuk thëtë ju. Ta është vazhdojmë me keksat, dhe pse ku mush ndështë agotën pak ma shumë. E shtypi pak. Mi aftojnë veç ka një lukë. Sa ta lotë tofët veç pak, për mi mujna me qitë prap dreza për desert. Edhe kom i shtu keksa tiramisus. Përshëndes.
Tash jemi rahatu, edhe po duina me shiu ëmbëlsirën e Bajramit që na ka përgatitur. Këngëtare janë shumë e dashur, Lulieta, Shala Demaj, që ju thash edhe në fillim që e kemi njoft me këngë, e kemi njoft në për videoklipet ndryshme, por ku nuk e kemi njoft këtë anën tjetër të kuzhinës? Mas pari ai lodhë. Jo, heq. Unë të vërtetë u kënaqa shumë, të bu muhabet edhe shkoj shumë shpejt kua. Edhe na jena kënaqë shumë me ty, faleminderit shumë, një ëmbëlsirë shumë e mirë po duket, edhe shishme, edhe nuk është shumë e rënd. Jo, nuk është e rënd, është shumë e lehtë dhe besoj që nuk kam jura ndushëm për Bajram. Edhe për mos me prish kreqë të pamja, na kena me provu më një herë si të përfundojmë bisedën, po unë Lulet du me të falendëru edhe një herë që na ke hapë dyrë të shtëpisë. Unë njoftu edhe me familjen tënde që ke shumë mikprice edhe të presim Prishtinë. Faleminderit shumë, vjen mirë shumë që keni gjetë kohë dhe jeni ardhme, të vërtetë është shumë knatësi. Mja u hapë dyrët, jo veç për juve, për gjithë janë dyrët e hapura. Faleminderit shumë që ishit bashkë me neve, shpresoj që t'ju pëlqejë ëmbëlsira. Pa tjetër që kam në pëlqyve, që t'u e përgatitur ka në super edhe limo tash me provu krejt stafi që a kena me provu. Edhe cili kishme qenë urimi jëtë për Bajram? Urimi jëtë për Bajram, gjithë shqiptarë dhe juroj fesën e Bajramit, sparit kënë shëndet në familjet e tyre, dashuri dhe gjithat mirat, urime për shumët. Urime edhe juve bashkë me stafin, shpresoj që t'jeni shëndoshe mirë. Faleminderit shumë, edhe na këtu nga shtëpia e Lulietës përurojmë gjithë shqiptarëve festën e Bajramit, po e që i harmoni, shëndet edhe gjithë admirat në familjen e juj. Edhe ne do të kthehemi në studio për sëri, po i shirojmë ëmbëlsirat e Lulietës.